Nga 6 deri me 13 qershor në Budapest zhvillohet kampionati 55 botëror në judo. 703 garues nga 131 shtete synojnë rezultate sa më të mira. Por herë të parë ka rastisur që kampionati botëror dhe lojrat olimpike të zhvillohen brenda një afati shumë të shkurt kohor. Dhe kjo është mjaft brengosëse për drejtuesit e Federatës së Judo së Kosovës. Kjo ka ndodhë për herë parë që kampionati botëror dhe olimpiada të mbohen gjatë një viti, e për më shumë do të thëtë mrenda 2 muajve do të thëtë mbohet edhe kampionati botëror dhe olimpiada. Për neve nuk është le, pasi që fokusi gjatë këtij viti është natyrisht olimpiada. Paraqitja sa më e mirë në garën më të rëndësishme në planet, olimpiad, ka ndikuar që dhe ritmi përgaditjeve të jetë i fokusuar për garën në Tokio. Në qoftë se mendoni se do të përgaditem për kampionat botëror siç duhet mu përgadit, ajo nuk qëndron për arsye se është diku një muaj e disa ditë mbas saj e ndojnë atë olimpike, diçka që na përgaditem për një afat kohor shumë gjatë. Në botërorin në Hungari, Kosova do të merë pjesë me 5 garues, Distria Krasniqin, Nora Gjakovën, Flaka Lojën, Laura Fazleun dhe Akil Gjakovën. Prezenca e disa emrave tashmë të dëshmuar në gjudën botërore, japin shpresë që garuesit tonë nuk do të kthehen duarthat nga kryeqyteti i Hungarisë, edhepse medalja nuk është imperativ. Natyrisht që potencial për medale kanë sidomos garuesit me përvojë si që janë Distria, Nora dhe Akili, Laura dhe Flaka shpresoj të kenë një paraqitje të mirë dhe përvojë për to. Shpresoj dhe besoj që nuk do të kthehemi pa medalje. Imperativi i medaljes për vitin që po çet vitin që jemi, domethënë është medalja lojra olimpike. Ajo po më intereson për momentin. Në botrorin e Budapestit mungojnë kampionja olimpike Majlinda Kelmendisi dhe Loriana Kuka, për të cilat selektori ka vendosur që të fokuson 100% në lojrat olimpike. Vetëm fokusi për lojra olimpike është arsia, asë një arsia tjetër s'ka, jënë me shëndet mirë po shkojnë përgaditje, kështu që falë zotë që s'kësaj rove deri stash s'kemi asë një problem shëndetësor, shpesaj që lojra olimpike gjithë 5 garus të shkojnë shëndetëshëm, e mandej besaj që do të vjenë ajo që shto mune haku i punës shumë vjeqare për këtë lojra. Në kampionatin botëror në Budapest do të marrin pjesë 412 judist dhe 291 judiste nga 5 kontinente.